Macedonisë së Veriut Theo Pendarovski i dorëzoi sot pasdite mandatin për formimin e qeverisë teknike, kryetarit të deritanishëm të kuvendit Talat Xhaferi. Me kënaqësi dhe përgjegjësi plot, sot nga presidenti i shtetit pranoi mandatin për themelim të përbërjes së re teknike të qeverisë, me premtim se e gjithë procesi do të zhvillohet mbi bazë të ligjeve dhe kushtetutës së Republikës së Maqedonisë së Veriut, me shpresë që përbërja e qeverisë do të jetë konform përcaktimeve ligjore, me përgjegjësi dhe detyrat që dalin nga themelimi i saj. Kuvendi i Maqedonisë së Veriut gjatë ditës konstatoi dorëheqjet e kryeministrit Dimitar Kovacevski dhe të kryetarit të kuvendit Talat Xhaferi. Analisti politik Bashkim Selmani vlerëson se me zgjedhjen e Xhaferit në krye të qeverisë, qytetarët shqiptar përfitojnë në aspektin politik dhe moral. Ardhja e kryeministit parë shqiptar në udhëheqjen e administrimit të shtetit Maqedonisë përbën një nga sfidat e radhës, përsa i përket si tërsi në aspektin politik dhe moral, po ashtu përfiton Maqedonia, dhe është një respekt ndaj etnive. Qytetarët shqiptar tani më përfitojnë në aspektin politik dhe moral, por jo dhe në aspektin e përfitimit material përse i përket mënyrës së mandatit, për arsye se kjo është një mandat i kufizuar, është një mandat me ingerenca të kufizuara ekzekutive. Qeveria e re pritet të votohet mbrëmjen e kësaj të diele, 100 ditë para ditës së mbajtjes së zgjedhjeve parlamentare të 8 majit.